Lam të mirë vendet e mija, që po shduken dal nga dal. Gjëmon deti, ushton duhia, likundet bar, ka val mbi val. Ka një idjel që ashtu e flakue, ande i filun tash do të vete. Lam të mirat dhe i bekue, lam të mirë për sa tjetë jeta. Nesër nade kur mbine, rezi e djelit kamera, u shedin sa uje dhe, mua prej teje kam e mda. E por në pyet qaret mizore, e por në pyet qazojt e detit, se për ty moj tok arbënore, s'ka me më fol kush mua të shkredit. Tjera fusha, e tjera zale, kam e pa, e tjera dete, kam e ndje po tjera vale, tjera gjuhë, tjera qytete. Vendin tem s'ka me pa, ku kam le jam burnue. Syte mi kan me kja, pa u gjithë kush me ingushlue.